Deputeti i Partisë Socialiste Erjon Braçe ka deklaruar sot në kuvend se nga 1 tetori pensionistët do të përfitojnë 8.6% rritje. Braçe tha se kjo rritje mbulon plotësisht normën e inflacionit dhe se do të sjellë për 3 muajt në vijim 3.2 milion lek plus. Që nga data 1 tetor e gjithë masa e pensionistëve të Shqipërisë do të marrë një rritje të pensioneve me 8.6%. 8.6% që mbulon plotësisht normën e rritur të inflacionit për pensionistët. Për pak dit, kjo do t'jetë efektive dhe do të sjellë për 3 muajt në vijim në buxhetet e pensionistëve 3.2 miliard lek plus, 32 milion dollar. Ju lutem përfundoni. Ndërkohë që kjo rritje për vitin e ardhshëm do të transferohet tek pensionistët 12.1 miliard lek ose 121 milion dollar. Kjo është fatura e plotë. Në vijim të fjalës së tij, deputeti socialist kërkoi rritje të pagave në mënyrë që të mos largohet fuqia punëtore. Problem mbetet sektori privat, që ende nuk po reflekton rritjen e tyre. Në 30 vitet që vijnë, planifikohet që 25% e popullsisë të jetë në moshë pensioni. Pensionistët pension pleqërie në vitin 2015 ishin 16.5%, ndërkohë në 2022 janë 20.5%, kur mosha për pension apo numri pensionistë në raport me popullsinë është 25%. Patjetër që ka ndikuar emigracioni. Dhe natyrisht për emigrimin ka vetëm një zgjidhje: rritja e pagave. Nëse dje dëgjuat lajmin që sektori publik ka një rritje pagë të qëndrueshme në 6 muajt e parë të vitit, kjo nuk po ndodh në sektorin privat. Dhe natyrisht, të gjithë ata që kontribuojnë dhe përfitojnë në bizneset e tyre në sektorin privat, duhet kuptojnë që duhet të shpërndajnë nga fitimi i tyre. Përndryshe do të jenë gjithmonë më shumë në vështërsi për punëtor. Në qoftë se shteti, atë të ardhur shtesë që pati, e shpërndau duke rritur pagat në gjithë sektorin publik, të shërbyesve publik të shtetit, të gjë duhet ta bëjë edhe sektori privat. Braçe theksoi se duhet edhe një marrëveshje me Greqinë sa i përket sigurimeve shoqërore.